Të dashur fizikate, juve akoma jeni me ritmet e It's Time for Life apo Dance for Life, pra me e kam Adin, i njohur me emrin artistik Andy Grammy, cili në njëtën ko është drejtori programacionit televizionit radios Mobile Energy. Si a kalon dhe... Mirë, vërtet. Është një moment shumë i bukur sot, do më dhëmë, kam të ditë që kam marrë këtu dhe në jam ndjekur që nga fillimi festivalit, po më sa shumë dhe gjë nga shkuar, si shumë dhe shkuar, që jam shumë i lukur. Më intereson kush është fajtori që të merë një pjesë në këtë festival për pamërsi? Fajtori është një nga elementët, do të kyç që ne kemi në radhë që është Gjergj Skolli, cili është ai që ka patur dhe ideuar të gjithë pjesën e festivalit. Ideja ka qenë për të suportuar një iniciativë shumë të rëndësishme siç ajo e Dance for Life, pra që ndihmon fëmijët të sëmundur që janë me sëmundjen HIV/AIDS. Është një mënyrë pak ndryshe për të ndihmuar ata njerëz, duke qenë se rinia është gjithmonë aktive me parti etj etj. Kjo është një mënyrë për të festuar së bashku në një lloj forme edhe për të ndihmuar domethënë me dardhën e festivalit ata që realisht kanë nevojë nga ky problem i tyre domethënë. Kjo ishte iniciativë që më duk shumë interesante që më ke parë në momentin e parë që dëgjova domethënë nga Gjergj dhe normalisht e përkra më një herë domethënë gjë. Ju jeni luani në fakt muzikë elektronike, house, më tregoni kur keni filluar dhe që sa kohë merreni me këtë profesion. Është histori shumë e gjatë, po jam kem 13 vjet që ne themi luaj muzikën house, dikur ka qenë dance, domethënë muzika ka ndryshuar me kohën, ashtu çdo gjë tjetër domethënë. Po ja, ka qenë 13 vjet, cilët avash hap pas hapi domethënë kanë qenë kanë sjell gjëra të reja, kanë formuar muzika, ne e përshtatur, njerëzit janë e themi kulturuar me rrymat e reja që kanë dalë, që kanë pasur. Është shumë e bukur, ndonjëherë shumë e vështirë, sepse jo gjithmonë e reja pritet me gazetim të madh domethënë, por me pak punë besoj që çdo gjë ka shkuar domethënë si kushdo nga ne është përpjekur që ta sjell. Energy Radio është edhe partneri mediatik. Më tregoni deri më tani, sa jeni të kënaqur? Është dita e tretë që i kalon festivali, sa jeni të kënaqur për atmosferës apo për pjesëmarrësit që kanë ardhur këtu? Jo, do të thotë jemi shumë të kënaqur për këtë. Është një eksperiencë edhe për faktin që këto parti nuk po bëhen në shkollë zakonisht në darkë, po bëhen le të themi pas mesdite, rreth orës 16, pra pas dite. Është eksperiencë pak e re për neve si festival, sepse tradita në fakt në dhërmin të rematës ka qenë gjithmonë shumë pozitive ndaj këtyre partive që janë në drejtë, do të thonë që janë më një herë pas atij diellit që do të djegë, domethënë, është një lloj freskie muzikore pas me freskinë e detit. Jemi shumë kënaqur, unë besoj që viti që vjen, normalisht që gjë do të vazhdojë, besoj edhe ato më mirë. Mendoj që do të kthehet në lloj forme në një traditë, domethënë, për sa i përket verës dhe eventeve që energjia ka ndërmë të propozojë gjatë periudhës së verës. Unë kam një informatë se ju jeni të pari që keni regjistruar labelin apo brandin par për muzikën elektronike dhe produksion. Më tregoni pak më shumë. Po, është BTR Programa Rec, është një label që kryesisht unë nisa për të dhënë një lloj forme, një lloj ndihme ndaj producentëve, producers që pra që janë në Shqipëri. Gjithmonë është e vështirë, ka shumë njerëz që provojnë, kanë talent, po jo gjithmonë arrin të gjejnë shpinën grafike që e përkrahet, kupton muzikën. Dhe përgjithësi ne të paktën jemi në Shqipëri e kemi pas gjithmonë vështirë në lloj forme të prezantohemi te këto shpinë të tjera grafike. Dhe kur e konceptova kamerën, konceptova si një lloj mënyre që këtë produksion që kryhet në Shqipëri ta ketë si do të thotë një rrugë të parë ku mund ta provoj veten në arenën ndërkombëtare. Se kamerën është një shpinë grafike e cila tregon këngët e saj pothuajse në të gjithë dyqanet online që janë në të gjithë botën, nga më të rëndësishmit si Billboard, Track Source, iTunes etj etj. Pra ishte ky koncepti që atë çka neve nuk arrim të gjejmë një kuptimin e tyre, mund ta testojmë vetveten në lloj forme. Pra prodhojmë atë çfarë realisht ndjejmë për prodhuar dhe kemi mundësinë ta propozojmë të gjë pa patur nevojë për shumë procedura, për shumë pritje, për shumë nevojë për të patur përgjigje nga labela të tjerë, që deri diku nuk i pastojnë se janë labela të mëdhenj, dhe mendoj që çdo gjë duhet të ketë një lloj progresi. Programa Rec lindi pikërisht me këtë lloj ideje. Suport i asaj pjese për producentëve, për atyre që provojnë këngë kryesisht në Shqipëri, domethënë për të dhënë një mundësie për ta shprehur veten, për ta provuar veten, sepse ajo është prova më e mirë. Publiku është prova më e mirë. Deri më tani keni marrë pjesë në festivalet në Maqedoni apo vini shpesh andej? Në Maqedoni kam marrë shpesh, domethënë edhe për arsye të disa koncerte që do të bashkëpunoj shpesh me këngëtarin e Minjo, Flori Mullesi, dhe kam patur shumë udhëtime në Maqedoni, Kosovë. Është gjithmonë shumë bukur kaloj atje, unë praktikisht gjithmonë kemi kaluar, domethënë shumë mirë. Kam qenë edhe për ndjekur artistë të mëdhenj, siç ka qenë për shembull David Guetta, e kemi qenë të ftuar në Shkup për ta ndjekur këtë eveniment. Më bëhet qefi që faktikisht Maqedonia nga një anë duhet ta pranoj që e ka le të themi më të lehtë ose nuk e di, është shumë aktive me arenën ndërkombëtare.
janë emra shumë të njohur, të cilët mënyra më e thjeshtë për t'i parë realisht live është pikërisht Maqedonia. Realisht e kemi kaluar shumë mirë. Cili për në fund, cili është mesazhi juaj për shikuesit e emisionit Pizzicato prej festivalit It's Time for Life? Unë doja t'i ndjekin sa më shumë, t'i marrin pjesë sa më shumë në të lloj evenimentesh, sepse vërtet kalohet bukur dhe vërtet bëhet diçka e mirë dhe për të tjerë. Pra është një moment që ti e kalon mirë vetë, kënaqesh duke festuar, duke qenë me shokët e tu, prandaj çdo gjë është domethënë shumë e bukur, dhe ndërkohë jep mundësinë dikujt tjetër që ka nevojë të marrë një ndihmë nga ana jote. Që e shoh se diçka shumë pozitive do t'i doja t'i ftoja të gjithë të marrin pjesë gjithmonë në këto evente. Faleminderit për një qëllim të mirë, për një qëllim të mirë. Faleminderit shumë. Ne shihemi në mëngjes tani. Faleminderit.